kështu dama e shërbimeve, patjetër neve ofrojmë shërbim për biznesin, pagesat e të gjithë detyrimeve tatimore pranë këtyre sporteleve. Arktimi OSHE, jute kredi, është një gamë pra për 80 shërbime. Gjatë kohës pandemisë kuptohet të gjithë pensione u dërguan në shtëpi, periudhës karantinës, u mundu ishte punë gjithë voluminoze e vështirë edhe për ne, por e arritëm me sukses që të 3.000 pensionet për muajt e karantinës u dërgojnë gjitha në një familje. Të 3.000 pensionet gjatë të dërgojnë gjitha një jemi... Një një jemi më marveshi me pensionistët e adhërgojnë në shtëpi. E vërteta është që zgjurat e postës shqiptare në Librazh ishin në një gjendje të jetë amortizuar dhe unë jam falënderues që keni përzgjedhur Librazhin që të ishte një prej zyrave që do rikonstruktohen dhe tashmë jemi përfundim, pra gjithçka ka përfunduar, por ndërkohë që bashkë me përgjesin kemi kërkuar që të përfshihen edhe zyrat në njësitë administrative. Tashmë zyra e postës në çdo njësi administrative është kthyer në zyrën kryesore pas asaj njësisë administrative që ofron shërbimet. Dhe integrimi i tyre, pjesa që lidhet me shërbimet që ofron njësi administrative dhe pjesa që ofron ju me të gjitha shërbimet. Dhe mirë do të ishte ndoshta që të zyrat e postës të shërbenin si një hotspot për internet Wi-Fi falas në mënyrë që të kontribuojmë sa më shumë në konektivitetin e komunitetit me internetin dhe me informacionin që vjen më pas. Ka një rritje të performancës të zyrat postës të gjithë territorin e bashkisë Librazh. Sigurisht që godinat e reja që jo vetëm në qytet, por dhe në njësitë administrative që po ndërtohen tani, e rritin këtë performancë sepse edhe numri i shërbimeve që ajo kryen është shumë i madh. Flasim për rreth 3.000 familje të cilat marrin ndihmën ekonomike nga zyrat e postës, shto pastaj këtu edhe shumë familje tjera që marrin kempe dhe ky volum i madh shërbime sigurisht që kërkon edhe ambiente shumë komode.